Në një postim të fundit, Krista Lee ai ka treguar se ka marrë kërcënime me vdekje nga një ndjekës. Ky fundit i tregoi ish banorit të Big Brother një video në Instagram në të cilën sheshin disa kafshë të vrara. Te krahas ndjekësi shkroi: "Kështu do të vrasin edhe ty, do të ngatrojnë për qen." Krista u përgjigj publikisht duke shpërndar mesazhin e ndjekësit në Insta Story dhe duke ju drejtuar se ka mënyra të tjera për ta demotivuar dhe kërcimi nuk është një prej tyre.